Golden G ka rezistuar për vitesh tregut muzikor. Ai është fokusuar kryesisht te këngët patriotike. Mesazhet e qarta për dashurinë ndaj atdheut dhe nderim për kujdo që dha jetën për liri janë pjesë e albumeve të këngëtarit. Kur Bexhet Pacolli ka patur ditëlindjen, ka pasur të ftuar 5 këngëtar nga Shqipëria dhe Kosova, midis të cilëve edhe Golden G, që pas atij takimi të biznesmenit me këngëtarin, ka lindur një marrëdhënie shoqërore, e më pas një miqësi e vërtet. Shpesh këngëtari me biznesmenin ndajnë së bashku foto në rrjetet sociale, por së fundmi Goldi ka folur për përshtypjen e parë që ka patur kur ka vizituar ambientet e brendshme të vilës super luksoze të biznesmenit Pacolli. Golden G tha: "Unë e kam mik të mirë Bexhet Pacollin, ai më ka ftuar shpesh në shtëpinë e tij. Kur kam hyrë brenda, mbeta pa fjalë, nga luksi, pikturat e shtrenjta, skulpturat gjigante dhe hapësira e jashtëzakonshme e vilës, pishina e shumë gjëra të tjera që as në filma nuk I kisha parë. Kur shkon të shtëpia e tij, me të vërtet mbetesh pa fjalë. Por dua t'ju them edhe diçka tjetër. Kur kam shkuar për të ndihmuar familjet në nevojë, kam dëgjuar nëna që më tregojnë se kanë 3 ditë pa ushqyer fëmijët. Në atë moment mendoj se sa I pasur jam dhe më duket vetja multimilioner. Dua të ndaj me të gjithë ju një mesazh. Ne duhet të vlerësojmë e të numërojmë ato që na ka dhënë Zoti dhe jo ato që nuk kemi. Vetëm duke numëruar çfarë kemi, do të shikojmë se sa të pasur jemi. Nuk është mirë që ta krahasojmë veten tonë me të tjerët. Është mirë të jemi falënderues për atë që kemi. Kjo është qetësia më e madhe për shpirtin e njeriut", është shprehur këngëtari Golden G.